Qeveria zviceliane ka akorduar një shumë prej 4.5 milion euro për forcimin e qeverisjes vendore në rajonin e Shkodrës dhe të Lezhës në veri të vendit. Marveshja unë nënshkrua të ejnë nga Ministri Brëndshëm Bujar Nishani dhe ambasadorja zvicerane në Shqipëri, Ivana Enzler. Si pas ambasadores Enzler, projekti në Shkodër dhe Lezhë është pjesë e programit të decentralizimit dhe zhvillimit vendor që po zbatohet nga zyra e bashkëpunimit zviceran. Rezultati kryesor që pritet, shtoi ajo, është një eficiencë dhe efektiviteti përmirësuar i administratës në dorëzimin e shërbimeve publike nga bashkitë dhe komunat, si dhe në pjesëmarrjen e qytetarëve. Ministri i Brendshëm Bujar Nishani vlerësoi këtë projekt të zyrës së bashkëpunimit zviceran, një nga aktorët kryesor ndërkombëtar në mbështetje aktive të decentralizimit dhe funksionimit të qeverisjes vendore në Shqipëri. Kjo marrëveshje sotme fokusohet në dy çështje prioritare, që ka të bëjë, siç e thash, me forcimin e kapaciteteve të qeverisjes vendore, të administratës së pushtetit lokal, pa kapacitete të mirëfillta dhe të arrirat të tyre do të bëjë e mundur, padyshim, menaxhimi i të gjithë procesit të qeverisjes vendore, i cili lidhet që në komunikimin me qytetarët, përcaktimin e prioriteteve, planifikimin e zhvillimit të këtyre zonave. Nga ana tjetër, një element tjetër rëndësishëm që harmonizohet apo ndërthurët së bashku me zhvillimin e kapaciteteve është pikërisht investimi apo alokimi rreth 40% i këtij projekti në projekte konkrete që kanë të bëjnë me zhvillimin e infrastrukturës. Përmes praktikës që tashmë dhe qeveria shqiptare ka aplikuar në mënyrë të suksesshme prej disa vitesh, asaj të granteve konkuruese.